Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ç'do të thotë Departament Amerikan i Shtetit, ç'do të thotë President i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe ç'do të thotë vendimarrje e tyre. Që të merret ai vendim për një non gratë, duhet të kalojë të paktën 9 institucione nga më të rëndësishme të Departamentit Amerikan të Shtetit. Dhe në fund fare i jep vulën pastaj sekretari i Shtetit dhe që e konfirmon edhe kryetari i Shtetit. Kështu që në këtë aspekt Sali Berisha jo është non grata, por SPAK-u po furnizohet vazhdimisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës me prova, me indicie, me fakte e të tjera, të cilat ato dosje të tjera të hapura po mbushen tashmë kundër Sali Berishës. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës patën një tërheqje të vogël, madje ata u tërhoqën thuajse në të gjitha vendet e tjera të Ballkanit po e po, dhe në Europë kudo që ishin me ardhjen në presidencë të Donald Trumpit, derisa i analizuan nga financoheshin, si financoheshin, çfarë efektiviteti kish ndihma që ato po jepnin në disa struktura të tilla të organit akuzës të vendeve, gjithmonë në kuadrin e stabilitetit të botës, po mbi të gjitha dhe të sigurisë kombëtare të vetë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kurse për sa i përket Shqipërisë, ata menjëherë i tërhoqën në një kohë shumë të shkurtër specialistët, emisarët e vetë, ekipet e FBI-s që punonin pranë SPAK dhe i kanë rikthyer dhe ata tashmë ndodhen në zyrat e SPAK dhe punojnë bashkë me SPAK. Amerikanët janë rikthyer në SPAK? Po, brenda në SPAK. Brenda në SPAK janë përsëri amerikanët avokat? Po, FBI-ja është brenda me ndihmesën e vet profesionale, me ndihmesën e vet në infrastrukturë, me ndihmesën e vet nga çdo pikëpamje, në logjistikë posaçërisht, e tjera me radhë, por edhe në ndihmën konkrete që japin. Pra keni informacione që amerikanët u rikthyen përsëri në SPAK. Po i shikojmë se jemi vet, unë jam vet atje që marr pjesë në hetim të çështjeve. Po tani ne jemi gazetarë, na lë njeri të hyjmë brenda atje. Po hyjmë se na kemi çështjet atje, qoftë në rolin e kallëzuesit, qoftë në rolin e përfaqësuesit të viktimave të krimeve të Berishës dhe të tjerëve atje në SPAK, po qoftë edhe të pandehurve të ndryshëm që ne kemi dhe që unë kam në mbrojtje dhe që janë në grupe të ndryshme të strukturuara kriminale edhe që mbyllen hetimet, pyeten ata e tjera me radhë dhe i shikojmë që në çdo zyrë të prokurorëve të SPAK ekzistojnë sot, janë sot profesionistë nga më të mirët që ka FBI-ja dhe që ndihmojnë faktikisht SPAK-un për formësimin e atyre dosjeve që realisht e kanë dëmtuar rëndë Shqipërinë, kanë dëmtuar rëndë interesat kombëtare jo vetëm të Shqipërisë, po janë bërë rrezik edhe për Ballkanin, madje janë bërë rrezik edhe për vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këtu kam parasysh posaçërisht marrëdhëniet e Berishës kur ishte në qeveri, por edhe në vazhdimësi me klanet më të egra serbofile po e po, se misionari i tyre është, por edhe me Al-Qaedën, edhe me Hamasin e të tjerë, të cilët ai jo vetëm i ka furnizuar me armë, po edhe i ka strehuar në Shqipëri, i ka mbajtur në Shqipëri dhe prej Shqipërisë ata kanë bërë dhe krime shumë të rënda në vende të tjera, duke futur këtu edhe Izraelin. Kështu që në këtë aspekt pra, FBI-ja është brenda strukturave të SPAK dhe SPAK punon nën ndihmën, nën mbikëqyrjen edhe nën një, domethënë një përkujdesje maksimale të tyre. Kështu që jo vetëm nuk i është hequr non grata, po ajo është përforcuar edhe më shumë. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ende e kanë thënë dhe e thonë, dhe thënia e tyre nuk ishte thjesht me fjalë, por ata faktikisht ajo u konkretizua me vepra, se kur ata thanë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë më punë me Partinë Demokratike sa të kenë në krye Sali Berishën dhe me qenien e Sali Berishës në krye të asaj partie, edhe sikur të vijnë pushtet ata, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do kenë asnjë lloj marrëdhënie, ajo u duk fare qartë edhe në zgjedhjet që janë bërë. Ne po e shikojmë, domethënë, edhe pas 11 majit, që nuk vete kush te Sali Berisha, nuk ka ai kontakte ndërkombëtare, absolutisht, me, me askënd, përpiqet edhe nuk le para pa hedhur në ato të vjedhurat me korrupsion dhe që i ka grabitur Shqipërisë dhe shqiptarëve për të blerë edhe takime të ndryshme me individë të ndryshëm deputetësh e tjera në Europë, po të tëra këto janë një vrimë në ujë, thotë populli, sepse në fund të fundit ndjeshmëria edhe popullore është aq e madhe këtu në Shqipëri, sa ata shikojnë ça marrëdhënie ka ai ndërkombëtare, kush i vjen atija me, kush është ai që e përfill me alternativën e tij dhe atë personalisht dhe mbi këtë bazë pastaj ata edhe të japin atë që meriton, siç ia dhanë në 11 maj, me 300.000 vota më pak se sa mori në vitin 2021. Një vdekje totale, me një vdekje të tillë sa tashmë nuk është në gjendje të nxjerrë asnjë kandidat për kryetar bashkie. Nuk e nxjerr dot më. Pse? Sepse është një parti që ai e vdiq, një parti që e mori osh, një parti që e bëri familjare, një parti që e bëri thjesht dhe vetëm për të mbrojtur interesat personale të tij dhe të familjes tij nga krimet e shumta që ka bërë, pra ta bënte mburojë partinë, ta bënte avokate të vetes tij, por që në fund të fundit e shkatërroi e çoi deri në atë gradë sa ajo tashmë pa hezitimin më të vogël mund të konsiderohet një alternativë e vdekur për Shqipërinë dhe shqiptarët dhe që nuk mund të ngjallet dot më. Avokat, në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime, ju thatë që në SPAK janë rikthyer amerikanët. Në anën tjetër, kreu i BKH-së nuk është vendosur akoma dhe në anën tjetër pritet që kush do ta zëvendësojë Altin Dumanin. Janë katër emra deri në këto momente. Çfarë mund na thuash pak më shumë për këtë proces, si do të jetë, mbi ç'premisa dhe pse BKH-ja akoma nuk është zgjedhur kush do të jetë kreu i BKH-së, duke qenë se është një institucion shumë i rëndësishëm për goditjen e niveleve shumë të larta qoftë politikës, qoftë krimit të organizuar. Çfarë po ndodh brenda SPAK-ut në këto momente?